Pse ke thonë që nuk isha martu me një gru shqiptare? Ka, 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 Yo, kështu ato të drejt. Ka shumë kapim. Po, po, jo. Na kena folë. Po, nuk ka lidhë me vla. Që unë e mendoj qëto... Unë s'kam qëto një nacionalitet preferu, qëto... Unë e mendoj ma mirë një Zvicrani, pëse... Qëto ashtë... Qëto letrat? Kam letrat, kam. Po, po, me Zvicrani. Po, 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 Shto si, si zot kishtë rrit, me vjen shto amo, unës më bon shto shumë adin ide, qiptar ashto, ashto, pse unë kam ma shumë biznes tjetë du më bon, edhe për moment unës më ndoj ma shumë cilën të femë, pse qiptar, as Afrika, as dhe në shkani. Që kemi përfundu me në shqiptare? Po, adhëm për qëtoj thashtë... A e ti në këtë sen? Se kurtu shi jo, kurtu shi jo. E të ka të pëse, që mena jo në, falj. Po. Sepse, kur e bën një një aim, ose një pik, një qëllim me shku, një drejtim, që ato se du, Bashkët, edhe po mdoket me qëllim jetë e kjerë për tërë, edhe po mdoket e kjerë për lojë. Grenicës! Së me një, po grenicës tam, po në stam. Po mdoket e kjerë për lojë, këto abesh në po më martu me në shqiptare. Jero, ku me ta gjithë minuza, obviously. Po bashkë, ama ka me shqiptare të dojna. Taman. A se taman kështu të... Edhe këtë të marrë 5 vizës me 300 kjerë, me morë në usë kësërë, edhe më këthi apet ati ve kjerë. Grisha sta ja. Është një pyetje e mirë, ama je kundër nëse e kishe gjetë dikon që është shqiptare. Do të thotë, do të thonë që jo, nëse smuj se. Ma e ke u shpitalizuar? Ke kundër? Ha, falun. Ti ke me. Oh, nuk e di atë. Ka, ka, ka.